Nga e shtuna do të zbresin temperaturat edhe më shumë. Mësoni se si do tjetë moti deri në ditët e para të janarit. Si pas meteorologve, temperaturat do të zbresin nga kjo e shtunë duke kulmuar në ditën e ndërimit të viteve, ku në veri dhe juglindje do të ketë rreshtje dobore. Temperaturat do të jenë të ulta në mëngjes, ku në zonat malore do të shënohen vlerat -5, -6, ndërsa vlerat maksimale pritet të shënohen përgjatë shtrirjes perëndimore me 10 deri në 11 gradë Celsius. Këto do të jenë rreshje në formë dobore, por në sasi të pakta. Madje edhe në ditët e para të vitit 2020 do të përjetojmë temperatura të ulta, por sërish me diell. Pritet të kemi një rritje të lehtë të vlerave termike, ndërsa sa i përket kushteve atmosferike, jemi në kushte të pranueshme. Temperaturat e ulta rikthejnë rrezikun për shfaqjen e virozave, ndaj mos neglizhoni këshillat e mjekëve për një veshje që përballon temperaturat, thon meteorologët.